Përshëndetje, këtu ndodhemi ke katër rrugët e Shijakut, rruga do më thonë që shkon për në Pjezë, e kupton? Kemi dy palë shtëpia, janë të ngjitura të dyja. Bëhet fjalë për rreth 700 metra katror tokë truall. Shikoni pak shtëpinë, kjo është shtëpia. Janë kati i parë është komplet garazha, është edhe për mundësi biznesi, pra ju që keni servize gjojna që mund të boni dhe për biznes. Janë të dyja shtëpia të reja, shitën për arsye emigrimi, e keni ja oborri, pra bëhet llafe për një shtëpi, për një anën si kjo, 200, rreth 275 metra katror ndërtim. Shtëpia është e re, më ndiqni pak videon, kush ka men me investu, investoni sigurt, besimi juj, siguria është e jona. Çdo gjë me dokumenta, kjo është prona, shiko, shiko, vetëm shifni më ndiqni pak ku ndodhemi. Shiko ku ndodhemi. Ja. Jemi direkt në rrugë të madhe, rruga që shkon katër rrugët për në Golden, për në Pjezë. Ju përshëndes.